Cum poți deviat? Un contact print? O morite të një mishkes. Faleminderit pej Halil Kastratit, faleminderit komunës, faleminderit gjithë ata që kanë dhënë parë për këtë shtëpi, faleminderit tonëve, stafit e këtëve. Për shtëpisë, kur s'kisha mundë me bërë shtëpi. Shumë ma lehtë, shumë. Më ka lehtësu një brengë e madhe. Shtëpia shumë e mirë, shumë faleminderit pej tonëve, ata që kanë dhënë parë, që kanë kontribu, Halil Kastratit, tonëve. Jem në Komoran të Drenasit, Rëshati Briqi, 4 antar e Shatëshi. Mi famnesë, më sade. Për në full pak për jetën tonë. Po, me... Bop, s'kam, në njëve. Kërë më posë 2 vjetë, më kanë dikë prindë. E kjo shpijë është e ozit. Këm netë me to. E... Me punu, këm punu ma herë pak. Tani këm posë përshu pak i më këmë asociarë. E... Qështu? Shpesh një gjemë? E vla motërë s'ki? Po dhe motërë kam, po lasë një. Më dhe të në të martënë. Të dhe gjemë i kam. Gjemë në shpeshe një. Qarë moshe ki ti? Unë jam 37 vjetë. Të dhe të kashë. 2 vjetë kërë i ke pasë kanë ndekë për një? 2 vjetë, po. Të dy të? Ja, në kanë të ikë, këmë hinë klasë parë. E baba, këmë këmë posë 2 vjetë. Sa të jetë 30? 37 vjetë. Qështë është periudha më rritje të tim pasë një njën prëndë? Në rritje të tim është shumë keqë. Pse? Së përdi, që më thonë. Unë këmë ndekë me mizën, pej 2 vjetë. Kam një një shpijet e në dyja të i. Këtu këmë më kalo bëbë, po s'kam mundësi, atë se nuk më pasë mundësi kërë. Po më rritje të një shkesë. Nuk kam qyka pak, po pa i pasë prindë problemë. Mërësia e prindit është mëryshë. Problemë. Së më kam një mukë, ka pasë për gjallarë dhe sene, me dhe sene, po se kishë prindë të tërë. Problemë. Ne përdojnë një mesaj për i te, mi u dhamë kurajo dhe forës se ka shumë kush që rritët jetim për asë një prindë. Për në disën dhe... Ti asë një anën se ke pasë sot, që ku je? Asë një anën se më pasë atë, se që shumë i njëmë njerë, po... Një kamë. A për shë? Po së më ba, po pëtë mungeshën. Po 5 e vetë pëtë mungeshën. Normalisht mungojnë, po... Zotë i spravonë ata që i dënë. Po të mungesh e shumë. Reshat në kënarë më të një shpi. Farë një e shumë, sërë. Rani. Farë një e shumë. E gjopsh, të farë një. Te për një stavë. Amen. Ba një e zotë e shoblefte. E dhe reshati, me familjen e ti për bohatë, me shtëpita rej. Në po vazhdojmë të familja radhës, zotë e kur mësionë.